Urime Ganim, ke befasuar edhe mua. Pa... Ke bërë është zbulimin më të rëndësishëm për njeriu. Rotën. Pa, shef mo. Tash do të avancosh në kohë. Një sfit kështë jevin leve pa? Atë thesha që jemi aftë, atë thesha që na kami na këthin këhën ty, na t'i këhën tam. Inshallah. Wow, Gani. Söyle. Wat van die mensen dat weer met z'n keur? Këtë kohë? Për të në këhën tam? Që kam habit, pas kam qu shumë për para. Duhet kthehesh kohën tënde atje. Këtë me më këthin këhën tam atë në zbëljëva rëtën. Jove për këtë arsye të ecë 2000 vjetë për para, po jo 4000, fal. Çfarë po? Atë bëllim që të se po kam qef. Nuk mundem, duhet kthej atje. Çfarë po thot? Bre. Ana, veç edhe një pyetje kam. Fal, Ana hele, ana I kanë liberalizu vizat. fat keqësisht jo. Çfarë po thot? A ja? Edhe këthem provat në atë kërën kë jem konë që atje se hecë për me të kamarak. Po çfarë po thot bre? Për thet, hëtë ka të këtë këthimi atje. Ose shkru më mu gëzu kur njëtën teme, njeru këthejva në kohë normale që në kërë me këto vlogë me këto samë. Mire kiti, se dhe në kërshkëva njerë në atë kërë gëzëva, për që tash hes për mjetë marak. Që me ka disë mjetë marak, po qka ka të mirë këtë kohë, a ka zonë qka ka të mirë këtë kohë? Me që ku komplet, ojri pas për, natyra për. Po heja mirë po, qashtë, veç knaqë, veç rasti, veç rasti. Levizën pa viza. Po dhe veç edhe vizat kishim pas këtë kohë, super ishë bu. Se je, pa ko ma mirë se me levizë lirë. Po dhe po sa po dhëm tash s'ki viza, mundesh me lëviz, po s'gudzon, se o rëzik se t'hak rathi. Man, të më kanë pa. Aha. Që, unë bile tash në këtë kohë levizë lirë dhe dalë sëdës. Natyrën të kështrua lirin time në sëditje si për gjithë bërë. Gani, po flesi mos me qenë ti që ki. Për psst, është jemë ne, I tili jemë ne. Qa ka më nalt? Ja, kërë gjithë ko për edhe në punë në testë. Qka tavani e kanë shua? Ja, bre për punë në zërë, se ta deki se për. Gani, Ja, veç kështë I ka zua dhe që për shkak ti, unë duhet të pisje, ma din. Kushe shëllë vjetë, se këtë pish me, këtë pish me zërusin. Ani që s'kuptu, mas mora vesh. Të se mërë vesh. Po. Për dalën e pak për së diti, pak për viza, edhe për shishe. Hajt. E sot ditë shkryt tate, sot ditë shha. Shka kjo e kuran? Mos e se na shashtërize. Mu duke si mihria mu duke njëherë, shashtërize. Ju pas kalon mihria me trauma? Që trauma, jo 3 uma, po 4 uma na kalon. Po ma dini vlerën tash? Po, jo në ta kum ditë gjithmonë. E keqa që po ta din vlerën krejtash. Po mirë dhe kuran ato vlerat janë për të përdorur, jo për t'i lënë të pa përdorura. Po, pa përduraja jove që dhe jo mja u qitë funin vlerave, se s'ka fun ajo punë. Mirë dhe mirë, po prap se prap. Kuran, unë me të vërtet mendoj që do t'ishte më mirë si kur unë t'isha shefja. Po, pse jo të mirë, po ma mirë kishë qenë si kur t'isha unë shefi. Pse ti? Pse se shparë pra ti mihrien? Mos u bëj ashtu pse nuk ngatrohem me vajzat, po vajzat janë gjyna, janë... Kjo do me thonë që
Për këthim i bie që ti ke frikë nga femrat. Jo, Mimozo, nuk kam frikë nga femrat, por unë kam respekt për femrat, Mimozo. Ti edhe respekti për femrat. Mimozo. Jebe, Hej, Hans. heki. E jam usë këtu nga një, bre? Jo. Jo. Pse, çka ka ndodhur? O, bes po di si ta them. Po, që po ta them unë? Hajt. Për besë di si ta them. Po, kush dhe si ta thuash, atë mos fal pa lidhje, s'ka them unë. Shkuam ky zëri na kthej gabimisht në atë kohë normale, mua e kanë një për pak kohë, edhe u dëshprua se nuk ishin liberalizuar vizat ende. Pastaj kur na kthyn këto nga një nga nervoz dhe doli ta lëviz i lirë nëpër male. E pse nuk ishin hequr vizat akoma, ha? Ka, shumë keq. E tash ju shkojmë në pushim, hajt? Shkojmë me aranzhman turistik e Kur'an. Po jo, ato pe di që më aranzhman gjithësysh, po na s'kemi viza, o Hans. O, e Kur'an, këtë kohë tash s'ka nevoj për viza, në atë kohë normale atje ka nevoj për viza. Do thot pi bjen që na jemi sot në këtë kohë mas përparum, se sa që kemi me qenë në tarmën, ha? Pikërisht. Megjithatë, unë po mendoj me të vërtet pasi që Ganiu nuk është këtu, do t'ishte mirë sikur ta zgjedhim një shefe. Sepse besoj që ajo shefja pastaj do t'na kthej në kohë më shpejt. E pse nuk po thu ta zgjedhim një shef? E pse shef? Se shef. Po jo më mirë shefe? Jo shef, më mirë. Jo, shefja, Më më mirë mirë shefja, shefja, Alo, Albanish shqiptar, ka dajnë masi ju s'mjunë në mu marrë vesh kur njëni me tjetërin kush tjetë shefi, atër po bona unë edhe ashtu jem ndërkombëtar. A, jo, si ju Gjermant, ja jo kem po sherrin boll juve, ja u kem po sherrin. Se më qka na keni pa sherrin, na ju këna shliru, na ju këna animu, ja u këna bo shtetin. Po e di, pej princ vitit e këni na keni nimu e na keni po, që aty e kem të lusumin. O, ti e Kur'an, po s'pu du më princë unë zemë, unë vetëm shef, qa? Jo. Shef për shef, ka kush bëhet këtu. Sepse unë e shporrat Mihrien, prandaj shefja Ja, jam be, unë jam shef. Jo. Se shporre Mihrien se unë të nimova ta lodha Mihrien, ma se ti veqe Unë rëzore. e shporra Mihrien. Unë jam shefi, alo, unë. Po jo se kurën e O, kurën harrame, unë jam Po jo se shefi unë dhe jam shefi, pik. kurën e Edhe kurën. në shkon. Kuaj, se unë jam shefi. Unë jam shefja! Ani me ti e shefja, mirë, ti e shefja. E brëzë që kur s'la u do ga zepi. Gjoma, jo, o kastravec, që shabone, budal. Bomo me këta zuma mos njue, ati që zumi s'ka të rezi. Manjak, e mush dreqi, e mush që shabone. Si te bravo ti se, njëre, qysh. O, kome të brave, me zë... Që më ka qitë qek, budala. Hajde, shko ma volin, hajde. Qetso. Të nderuar teleshikues, mirë mbrëma. Sonte do ta udhëheq vetë emisionin pasi që kolegu im, apo më sakt Lovi, është në teren duke kryer intervista me qytetar dhe fshatar rreth aktualiteteve. Megjithatë, në studio nuk jam vetëm. Me mua janë këtu panelistët e pavarur, zotri Feridi, i cili është drejtori organizatës sa më shumë, aq më mirë, dhe profesoresha Ferdeze, e cila është aktiviste për të drejtat e kafshëve të ngordhura. Mirë se vini, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, që dhe? Mirë mbrëma dhe absolutisht nuk pajtohem me atë që tha kolegu. Ky nuk foli asgjë. Po? Nejse m'fal pra. Atëherë, zonja Ferdeze, është një përshtypje përgjithshme se ne po jetojmë në një kohë të pa kohë dhe pak të mjegulluar. Çka mendoni ju? Unë t'ju them të drejtën, nuk është që mendoj edhe aq shumë, sepse ka kush mendon për mua. Unë vetëm interpretoj pasqyrën e se ardhë më sonë. Interesant. Dhe çka thot pasqyra? T'ju them të drejtën, unë po shoh këtu që dikush po shkon, por do të kthehet dhe po shoh një rrugë të gjatë. Ja ku është rruga sa e gjatë. Zotri Ferit, rrugët nuk po na ndajnë asesi, cili është komenti juaj për këtë? Ke drejt plotësisht, është të vërtet që rrugë nuk po na dojnë. Me një fjallë,
thotë gjitha rrugë çojnë në Rom, ndërsa rrugë tona nuk shkojnë askund. Desha ndërlidhem me këtë pak më shumë edhe me idenë që unë absolutisht nuk besoj në këto koncepte. Unë besoj në koncepte këto tjera, cilat nuk kanë lidhje, këto janë çesharaka, këto janë çatem. Në shekullin 21 më marr me kësi gjërash nuk mund ta imagjinoj, apo jo, po unë kam konceptet e mia, cilat ja po do të flas pak më shumë për konceptin tim. Koncepti im është shumë i thjeshtë. Shihet qartë këtu e kemi një nyje. Kjo është nyja ndryshe si njihet edhe nyja e nyjës, sepse vetë nyja është e lidhur nyje. Pra kjo është një XXL nyje. Edhe mund të them lirisht që s'po di. Interesant shumë. Nuk është as pak interesant, sepse aty nuk ka asgjë të lidhur me këtë punë. S'është vërtet, Zoliush, kujdes çfarë po flet me mua, sepse unë nuk jam sot që merrem me këto gjërash. Ja shihet shumë qartë, shihet nyja. Jo nyje, po është nyje shumë e madhe e lidhur me nyje. Shi. Jo, le ta shkojmë për lutem kamera, fokusoj, është ja shihni vetë nyjen. E kam një ide. Shihet shumë qartë. Ka gjitha janë shkruara këtu dhe nuk kam çka diskutojmë më shumë. Para se të vazhdojmë, profesoresha Ferdeze, unë do të kërkoja një lidhje me Lovin, i cili është aty dikun duke intervistuar një qytetar apo fshatar. Kërkoj lidhjen me Lovin. Lov, apo dëgjojemi? Apo më dëgjon? Po, Lov, po dëgjohemi shumë mirë. Lov, na thuaj me këndje aty. Këtu sot me mua është ukshini mjeshtri apo super mjeshtri i hotelit Teganiu me shtatat e tyje vende nëndi, cili është me ne sot. Mirëmbrëma ukshin. Urma? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. A mund të na flisni diçka më çërësisht rreth temës së emisionit ton? Tema është temë e qelluar si çështje ndoshta gjithë pak të ky është në apo më kupton është Jo, nuk po të kuptoj. ta them unë atë. Okej. Si temë ti qanin e lëshon, apo din po tash thika me teha s'po di. Faleminderit shumë. Kaç nga ne, Lov, linja për ju. Faleminderit, Lov, do të dekoroj kur të kthehesh në bazë. E dëgjuat edhe opinionin e qytetar fshatarit ton. Cili është komenti juaj? Thjesht nëse kisha të fol pak më shumë, do të koncentrohesha te qytetari i cili mire ka absolutisht, po edhe nuk e ka mirë, sepse thjesht është pak si Ku? Dhe thësha qas po mdel zani, pas me kjo. Vazhdoni se... Cili është komenti juaj, zonja Ferdeze? Unë t'ju them të drejtën, unë pajtohem plotësisht me të, edhe pse ndonjëherë s'po di. Shumë faleminderit. Unë ju falenderoj nga zemra që ishit mysafir të mi, ndërsa për ju shikues të nderuar, ju përshëndes dhe takohemi përsëri në emisionin e radhës. Më majtas. Po, që me njëherë. Mimoz, ka pi bjene majta? Si bre nuk pëjdin he kuran, më majtas i bje e kundërta e të djathës. Po, që, me njëherë, se shumë, ja, që. Elem, basia, Sara, koma, si, kotaç. Mimoz, ka pi bjene, ta shkallzon, ka pi bjene? E kuran, nuk guzon ti me shefën ashtu të flasësh. Kur temun majtas, ti duhet majtas. Pastaj është problemi yti si e gjenë të majtën. Mirë, që e shese si du t'a gjej me të parën, si du t'a gjej. Eventualisht me dytën. A është kjo majta? Jo. A është kjo? Po, he kuran, sepse janë vetëm dy anë. O majtas, o djathtas. Vazhdo tani. Po s'ka rëndësi me rëndësi që unë e gjeta, Mimoz, edhe kash mi afton. Mimoz, edhe pse goxha punë e vështirë kjo, me gjitha të Mimoz,
Ma mirë me ty, se me atë mihrien, e? Ja, jo kërkon të punë tjera, punë më drazda. Me gjitha ato masazhi e ka të vetën? Është disi masazhi më ingraht, është më mitësor. Është pak më është pak më dinamik, Hej, mërë ti! Qka po për ashtu? Kur që? Shpejt lërë, pastro ati qka! Po, që me njëherë, me njëherë. Mos, a u këthyrë nga një jo? Jo, edhe ashtu të këthehet më. Kam filluar të bëhem merak për të. S'keni bre qka bëheni merak ju për të derisa më keni mua këtu. Edhe hajde shpejt. Përvishu një punës, shpejt, masazh! Hej, ma nga dalë se ne jemi ndërkombëtar, edhe nuk mundesh ti neve të na ordërësh. Hajde Brigel, masazh, lutem këtu. Ma nga dalë bre mi mose, nuk e dita që është puna bashkë kështu. Edhe ti të pak të në ke mundur, na thuash, të lutem ose faliminderit ose diçka të tillë. O, Brigel! O si lu mirë me mu, ose, unë di edhe... Po fol dhe fol. Jo, hajtë se pelok. Po fol dhe se tash ma le pik. Ja, që është karo pik, valla briki. Më shumë. Më majtas edhe më djastas pak edhe më shtype kështu, më shumë. Këtu. Si t'ja bëjmë për tash? Po si t'ja bëjmë masazh, s'kem shka të bëjmë. Po, bëjmë masazh, po kur s'ka shku për menja që na duhet në herë nga njëu për diçka një. Ta të letëm njekin, letëm lypin viza. Pës, që t'javë këmbohe. Unë e tash kënë Gjermani, përse tani këtë në këtë zë usin kë, unë e vetë jem atje. Kaj beke mërë Gjermania, se pa më hadëje që pa përfëndoj në Rosi. Ka u konë mërë lindja, ka u konë përëndimi, që të në patëm së më shkëllë. Lindja është nonën në shmajt, përëndimi është nonën në djathë. Për në shkëllë për porë. Dalu! Mëre, që keni që o bëpë, që keni dolje këtë? Për kanë qita për të vizata? Për unë këfërën ta kanë kësëri tashti. Po, një me për e ke këthyhëm se të ndale e... Lov, jo, nuk kemi ardhë për atë punë. Jo, një men, s'kemi ardhë për atë punë, jo. Për që o bëpë, për të kanë qitë vizata? Jo, shikor, zotrigani, detyri jonë parësore është që të kujdesimi për një bashkjetes në paqë, pastaj për siguri në vend, si dhe kujdesja për kufit. Qysh me kofita për tash s'ko kofi? Ka. Lov, nuk ka kufi tash. Qëde? Jo, nuk ka. Po mire, qka të bëjmë, Lov? Lov, po shkojmë bazë me që s'ka kufi, shkojmë bazë. Qashte, bozën e keni, këthënën bozë pëshëni, mën të pëshëni, edhe... Falimderit shumë. Zotrigani, miru pafshim. Falimderit, miru pafshim, ja të pushojmë, Lov. Miru pafshim dhe qofën e thifshi, që... Ka bje me ta Gjermania këtë ma shtërën. Sa dhe qëshke lindja, përëndimi, majtë shtjath me lindja përëndimën e drejtë. Shë më qërë me soj mirë kër ka liberalizimi, për që të kanë me hunë për pëmë. Qa? A këm avancu shtën kë, ha? Ku po shkon ti, e? Përshkoj në Gjermani. Ku? Nëse tash në ka Gjermani, për ta nash në bëhet. Hej,
Ako mirë me kë, për pora jem do në lëvëlla pa? Ku? Me dola din manal, shtu me kë, në nivelin të tër. O, ti zëtni, e kam I hanë pëmë të mija. Paguj mollë. Jene për them, që shje jemi. Paguj pëmë. Ti për fletë, Po, ka dëdi mërë ti? Ka dole ti se, unë këtu jam dem, baba dem. A pa? Po, Ne, jem të shku, nuk pa m'intereson ka e ty shku pa paguj mollët. se tuat jena? Jetujat. Po, pse mi ke morë? O ti, pëmë të janë të mijat, jam dal me I shit. A deshte me m'vjedha? Je, Paguj. Për së ditat që jenë tuat. Mijat janë, paguj. Për, nuk kom bore. S'ki pare? I, Ta shasheti. ku. Ka të një vërdjem, ka të një të një. Shune vese me njëra. E katastrofa, seriozisht katastrofa, kemi ngjetë këtu si idiota dhe edhe mimoza vallaj s'po durohet si shefi. Dhe po, njëherë, ajo mihria, tash mimoza, he bre zët që kur nuk na u do gazepi e haj. E mire, morën vesh e keni te pru me këtë farzu. Daj që atje, ik. O jo bre, e kuran, neve na duhet dikush që t'na udhëzoj, që t'na të regoj se çfarë të bëjmë. Po jo, bet dëgja, ma mirë është ta presim Ganiu, bese të shit Ganiu, qashtu qyshosh, po e gjoni rrugë. Unë I kam humbur shpresa se mund të kthehet ai. A dini si? E kam një ide gjeniale. Dëgjoni me vëmendje. Ja. Dëgjoni. A e thrasim u këshinin? Qka o prish djem, he kuran, a jeni mirë, sini. U këshin, bre! Qka o prish? E, na u ka prish Gania. E qka në të ndresh ganina, po m'vjen kesh, nuk mëjme t'nimu kur gjon këtë dritim kalu. Jo, u këshin, nuk o prish, nuk u shkatëru, ha, po, o ka hum, po u këshin edhe, s'pëdima është I gjalla po I vdekur. Po m'vjen kesh, dekni nuk mëjme qu, as këtu nuk mëjme nimu kur gjon kalu. Valla bre, o këshin shumë interesant, ha? E ki një stil shumë interesant. Fillim, kishe nuk din asgjë, mandej I din të gjitha. Kom qep me bo dramatika, kuran kom qep pak me bo dram këtë punë. Po të ke fundin nuk është edhe lehtë me bo zgjidhje, zgjidhjet janë të vështira. Është vërtet, është vërtet. Edhe tash mos e bënë ti bash dramatike që po thot, po të patë na gjeni zgjidhje u këshin. Zgjidhje? Po. Më duhet pak të mendoj, pak. S'po di bre, djem, s'po di. Jo s'pedim as nan, shumë mirë s'pedim, po ti dosh me dit. Apo ja unë kështu nuk moj me bashkëpunu, nuk më vynë koncentrim, hapsir, kjo është e tepër. O, mos janë zepërt madhe e kuran, se kjo nuk mendon, edhe mendon që ku ky s'mendon, s'mendon kejt bota. Vazhdo. Definitivisht kështu nuk moj me bashkëpunu. Nëse doni me punu, atëherë veç ngani. O, kry, mos janë zepërt madhe. Është shumë interesant puna u këshinit. Sa herë që ngecim, ai paraqitet. Besom nuk e di as kur hyn e as kur del. Nëse të kam fjallin për u këshinin, se këta tjere gjithmonë I vrej. Edhe një mend, pse nuk I bëjnë u këshinin shef? Oj gjithmonë ka zgjidhje. Nëse po më dëgjojnë këta të Ganiu mandej më çmendin. Edhe është një fakt shumë interesant. Sa ma I mençur që je, aq më shumë të largojnë. Po isem prej vetës. Gjënëse, skuqëmi. E kam një ide. Fenomenal jama, e kam një ide. Ue. Çka për tasha 5 minuta na pritëm këtu për nejt, vish me thonë ti e kam një ideja çka? Pse çka po dukem me Kur'an Akademi Shkenca, ma çka? Po dhe? Humor me mua. Ju nuk jeni në gjendje me vlerësu kontributin e tjetrit kalofshit sa më mirë që Jo. Të lutem na trego për idenë, qetësuan tash. Nuk në qëtësonë, dëgjoni, që ideja është kjo. Do t'i thrasim shpirtat e lashtë, shpirtin udhërrëfyes. Edhe ta pyesim për profetësit. Profetësit ta spjegojmë avon çka është. Edhe pyesim për Ganiun, për fatin e Ganiut, edhe pyesim për të ardhmen tonë, edhe kështu më radhë. Okej, jo që të kom shok, seriozisht, jo që të kom shok, po genial je besom. E di, mos u drejt s'ke nevojë. Pas me më duhet angazhim maksimal. Pas me. Vazhdo. Profetësit, ha? Ku, që ta liberalizima po të shtirë kë kanë.
S'ki nevoj, s'ki nevoj. Ushim. Që me dhja gjykatën speciale, Petreta? Gjykatën speciale, që ka po thu? Haga, hajde, haga. Qërë që më keni thjerë mu talë me mu në regull. Nëse do në me kry punë në rejnë, nëse s'do në me shkoj 100.000 punë. O, Kuran, duro bre pak, duro, valla e këshin gjyrë shqiptar shpirtin fët. Mëse se për të madhe u këshin, vazhdojmë. A më vazhdojmë bre, Brigel, po për një me më duhen kushte. Unë e kom organizu këtë tryez, trëmbullakët, për me vendos për fatin tonë, he Kuran, një mu talë me mu. Po, pesha që është... Mirë, vazhdojmë, mos pengoj, që, po të premtoj. Kja bateria, kja qaki, hanë qapi e bëzar, qaki. Algjë po ti qeshët e ha. O, qetësi. E vazhdova lutje du me ha. Qetësi, o Hans, e Kuran, qetësi, mos... As ti fjallë, as ti fjallë. Deri sa ty thotë u kshini. Vazhdojmë u kshini. Po shkaj. O, je bo, Brigel si me qenë mihria, me qenë mimoza. Famderit komplimente e Kuran. Vazhdojmë u kshini. Shteme që lutma, pak ma koncentrem, i lutma. S'ki bre nevoj, kur zë me bo. O ju shpirta u dhërëfyjes, na tregoni qëfar do të ndohë me fatin tonë, si do dalim nga ky kobë që na ka kapluar. Kush jeni ju që po më thërne? Qka u bo mre? Ka kush nuk tha këtu u po maq gabimisht ki ardhë. Okej, që po shkon? Ja, Kuran, ti s'ko kështë normal burri botës e tra me shpirtin u dhërëfys uneca, ka luqë. Ushim. U këshin vetëm unë ja spjegova, ja e erdhë, unë ja spjegova që ka ardhë gabimisht, qka ka këtu? O veç i në gjanë asoj, o hekër. Mirë, Kuran, edhe u morën vesh mos me folë. mirë, mos ta dramatizojmë, ta shtrejmë. Okej. U këshin, a bën edhe një lutem. Vazhdojmë. Na pak ma koncentrim. U kry. Shpresoj të mos jetë hidhrua shpirti u dhërëfys. O shpirt u dhërëfyes, Hans të rasi shuplak të fikqes. Në trego si do dalim nga kjo situatë, nga kjo kobë që na ka kapluar. Kush jeni ju që po më thërne? Ne jemi disa qytetar fshatar të brengosur. Cila është brenga juaj? Kem shumë shpirt u dhërëfyes, na intereson si do t'jetë ardhmja jonë, si do t'ecim për para. Falni. Do të vinë ca tri, më pak tri sa ata të vjetrit. Do të fryni ratilla, që ju nuk do të dini ka shpërëndimi, ka lindja, ka jugu e ka veriu. Mësuesit do të mësojnë prej nxënësve. Qadrat në plazh do t'i paguani më shtrejt se taksat rrugore. Do të vinë një kohë ku do të këndohet më mirë në fshat se në qytet. Shefi juaj do të kthehet. Hans, mos u bëjkin se di edukat qytetare. Brigel, kënga jote do t'jetë më e popularizuara. E Kuran, ushqimi ju do t'jetë... Me gjithë atës do t'jetë. Shefi juaj do t'kthehet përsëri. Cili shef, më falë? Nuk thash shefja, thash shefi. Katastrofë që pas kanë mu shtrejtu qadrat në plazh. Se të bosh koktol bre Kurana e foli në mënyrë figurative, o burr. Figurative. Qëfar figure, s'pat kurfar figure ato, as tre këndsh, as drejt këndsh. Ja, bes familji tha njerit, o Hansa ti mos u bëjkin se di edukat qytetare. Jo, më ja, trëllam, a përshet se ke kuptu se ajo tha, këta qytetare tha nuk janë të pa edukat, nuk kanë edukat, tha edukoj pak. Shumë mirë ndëgjoha që tha, Brigel tha, kënga jote do t'jetë
më e popularizuara. Po, e vërtet kështu tha për... Qka tha, mëre diçka ka mu përzi lindja me perëndimin, qka Me siguri ka menduar që busulla do të prishin dhe veç do të cila ashtu Më thonë ju vetë që atë mesazhin esencial se keni kopë. Po, mëre, tha për muzikën. Jo bes tha për muzikën, o Brigel, më së më detyro me të rri. Tha do të kthehet shefi, jo shefja, shef. Tash e kuptova, po. Do të thotë që nuk kam nevojë të bëj masazh. A di çka? Unë po shkoj ta shkruaj këngën time të radhës. Ajo tha, ka mu kthy shefi, jo shefja, kjo është kryesore. Po gjeja kryesore sa tregoj më. Po pse se pyetëm u kishin? Pse s'na tregoj, a do të kthehemi ne në të ardhmen apo jo? A e morë vesh këtë mesazh ajo? Jo, kam të paçamar vjesh naj fjalë çka tha, shpirti udhë rrëfys, hajde me sa po shka e pit rrot. Po e shpirti e? Veç pak zamër si përri me dosta! Zamër me veç pak si përri me dosta, përdu me... A thash Nella? Se pëtëm për këtë shpirtin, për këtë punë qa me posës... Jo, për flem nuk e pyetëm na pyetëm për gjëra tjera. Çulo jam. Po beso pe kisha hiec 7 kilometra. Hajde, do më numër 3 aty botë.